Gjykata e Korçës ka dënuar me 19 vite burg Çelnik me Leqin, pasi akuzohet për vrasjen e 24 vjeçares Fationa Sula. Vendimi u dha nga Gjykata e Korçës pas kërkesës së prokurorisë për dënimin e 35 vjeçarit me 19 vite burg. Sipas policisë, nëna e dy fëmijëve, pasi është goditur me gur në kokë dhe në fytyrë poshtë urës, është tërhequr zvarr për rreth 100 metra dhe është hedhur pas disa barishteve e shkurreve, ku foma gjysmë e zhveshur u gjet nga një bari i zonës, i cili lajmëroi më pas policim, ndërsa rreth vendit të ngjarjes u gjetën rrobat e saj. Ndërkohë, pas arrestimit, Çelnik Meleqi rrëfeu të gjithë ngjarjen në polici dhe, duke pranuar autorsinë e krimit, ka shfaqur shenja të rënda pendese. Sipas 35 vjeçarit, Fationa Sula ishte e dashura e tij dhe pasi kishin përfunduar marrëdhënien seksuale, ajo i kishte kërkuar Meleqit 50.000 lekë të vjetra. Kjo sipas tij ka qenë arsyeja që ai është revoltuar dhe e ka goditur pamarrimisht me gur. 35 vjeçari është i martuar dhe baba e një fëmije.